Ekipet e vënës gjatë ditës së djeshme kanë dalë në teren në Haraqin, ku pa probleme kanë filluar realizimin e fazës së duhur të planit për rregullimin e rrjetit të dëmtuar. Nga e vënë përmijan theksuan se rikonstruimi do të zgjas me muaj dhe madje më shumë se një vit. Sipas e vënës, zbatimi i plot i planit do të thot furnizim pa ndërprerje dhe pothuajse pa defekte për banorët e Haraqinës. Në këtë fazë është duke u bërë inspektimi i rrjetit, pas së cilës do të vijojë rikonstruksioni për përmirësimin e furnizimit dhe eliminimin e defekteve që kanë ardhur si pasojë kyçeve ilegale. Ndërkaq, disa ditë më parë Haraqina mbeti 3 ditë pa energji elektrike për shkak të strëngarkimit të trafostacionit nga përdorimi i paautorizuar i energjisë elektrike. Pas protestave të banorëve, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi informoi se në koordinim me kryetarin e komunës së Haraqinës Ridvan Ibrahimi dhe udhëheqësinë e vënës, është gjetur zgjidhje e përkohshme për çështjen e furnizimit me energji elektrike. Ai paralajmëroi se do të kërkojnë nga MPB-ja, si dhe institucionet e tjera të veprojnë në të gjitha komunat ku ka humbje të madhe të energjisë elektrike, pasi sipas tij ata janë në bartë të gjithë konsumatorëve të energjisë elektrike.